Banka Societe Generale Albania beson se ndjesia e të qenit i veçantë duhet të fillojë që në momentin e parë që ju na vizitoni. Për degën tonë të re VIP në katin e pestë të Kullave Binjake, ju do të jeni më shumë se një klient. Do të jeni një mik. Do të përjetoni standarde të reja luksi, komoditeti dhe mikpritjeje. Dega jonë VIP ofron për klientët e saj një paket të plot produktesh bankare me kushte preferenciale dhe të përshtatura më së miri nevojave të tyre. Bëhuni pjesë e grupit ndërkombëtar Societe Generale dhe përfitoni nga ekspertët më të mirë të bankës sonë, të cilët do ju ofrojnë cilësinë më të mirë, privatësinë, sigurinë dhe zgjedhjet më të përshtatshme për nevojat tuaja bankare. Cilësia e shërbimit dhe përkushtimi ndaj nevojave tuaja janë prioriteti ynë. Zbuloni të gjitha avantazhet e një marrëdhënie të privilegjuar bankare. Banka Societe Generale Albania. Së bashku për të ardhmen.